Vijojnë hetimet për shembjen e teatrit Komtar, ku drejtori i teatrit eksperimental Kiço Londo ka dhënë 10 dëshminë e tij përpara prokurorëve të SPAK-ut. Lidhemi drejt për drejt me kolegen Keti Banushi për detajet. Ndoshta janë bërë publike apo jo të dëshmisë drejtorit teatrit eksperimental. Keti, përshëndetje. Përshëndetje Claudia. Atëherë është një nga dosjet e cila ka nisur të paktën nga ana e prokurisë, megjithëse ka kohë që është depozituar nga në prokurinë e posaçme në SPA, ka nisur pas verifikimit të dokumentacionit marrë në pyetje të personave që kanë DNI në lidhje me rrethanat e hetimit, pas Ervin Çuli, drejtori të teatrit Kombëtar, Ervin Çuli i cili nga informacionet që kam është pyetur thjesht për mënyrën se si është proceduar në shemin e teatrit pas pretendimeve që ka patur prodhuar nga ana e policisë dhe për prishjet nga ana e tyre të materialeve që ndodheshin në teatr, materiale me vlerë. Ndërkohë që një tjetër person i cili është marrë në pyetje nga ana e prokurisë është edhe Kiço Londo, drejtori i teatrit Kombëtar, eksperimental, më fal. Ai është marrë në pyetje, edhe ai ka qëndruar për 2 orë në ambientet e prokurisë së posaçme, edhe ai ka dhënë pak të pretendimet e tij në lidhje me shemin e teatrit, siç dihet Kiço Londo ka qenë nga zërat kundër për prishjen e teatrit, pra ai gjithmonë ka qenë kundër që në momentet e para që është folur për prishjen e teatrit Kombëtar, pra është i përkiste për zërave kundër. Gjithsesi ai ka dhënë pretendimet e tij në lidhje me shemin e teatrit, mënyrën se si është proceduar dhe rrethana të tjera. Pra janë persona që janë pyetur në cilësinë e personave që kanë DNI, por duhet thënë që ende nuk kemi persona të pandehur për këtë çështje, pra prokuroria nuk ka arritur në një konkluzion që mund të kemi persona të cilët janë përgjegjës ose kanë shkelur ligjin në mënyrën se si kanë vepruar në shëmbjen e teatrit Kombëtar. Siç dihet, është Aleanca për Teatrin ajo që ka bërë kallëzimet dhe nuk ka kallëzuar vetëm të paktën policinë e shtetit, por ka kallëzuar deri në kryeministri Edi Rama dhe kryetarin e bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj, pra dhe persona të tjerë, të cilët nëse do të ndihet e nevojshme nga ana e prokurisë do të thirren dhe ata për të dhënë dëshmi në lidhje me shemin e teatrit. Gjithsesi prokuroria e posaçme ka shumë dosje në proces dhe dosja e teatrit. Pikërisht mund të themi që është një ndër dosjet më voluminoze Keti, po të kemi parasysh edhe kallëzimet e njëpasqyeshme të jo vetëm Aleancës, por edhe të aktorëve të tjerë për këtë çështje, ëh. Bëhet fjalë rreth 12 kallëzime që janë depozituar në prokurinë e posaçme vetëm për sa i takon shëmbjes së teatrit, mes të cilave të paktën Aleanca për teatrin ka kërkuar mes të tjerave edhe pezullimin e ndërtimit për teatrin e ri dhe vendosjen e sekuestros deri në momentin që gjykata dhe prokuroria të shprehen në lidhje me këtë çështje, gjë që e cila nuk është pranuar deri në këtë moment nga ana e SPAK-ut dhe nga ana e gjykatës, madje ata këto vendime edhe i kanë ankimuar në gjykata më të larta dhe nuk kanë fituar. Gjithsesi është një shenjë e mirë që të paktën prokuroria pas afro 2 vitesh hetime ka nisur tashmë marrë në pyetje dhe çka do të thotë, do të përkthehet që jemi edhe në këtë dosje, jemi në fazën përfundimtare ku do dilet me një konkluzion nëse kemi shkelje dhe shpëtërim detyre siç është pretenduar nga ana e Aleancës për teatrin apo të paktën proceduralisht kanë vepruar në rregull instancat më të larta. Gjithsesi është prokuroria e posaçme që do të jap një vendim përfundimtar në lidhje me këtë dosje. Faleminderit për raportimin.